Bakshish, a keni marrë shumë ndasma kur shkoni kushtrim? A ka, sa është ma shumë ma madhe që keni marrë? Edhe atë japin më shumë ty apo egzonës? Kur jeni ndasma bashkë? Ty? Pse? Po zakonisht femrat i marrin bakshishin. Po, a? Nëse se ka grun, ai Se. Se. Edhe unë kur unë për vete s'kum pa femën të qitë. Ai veç i shoki jemi, ju ka hallu dura ketë kur dal me tani. Çfarë ti bëj? Kjo veç është rritë. Po, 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 i tha mu nale dorën aman aman. E ku po ju kërkojnë më tepër Egzona? Ë ma tepër kam pas në Maqedoni gjithmonë, s'di pse, më kanë mirë prit aq mirë, ma herët e ceka me një prej stafit juj, mrapa sa po erdha. E përshëndesim Betimin shumë. Betimin e përshëndesim, që është prej Maqedonisë, Tetova zakonisht janë ndër ma mikprica që i oh, kom... nale dorën Betim! Tallava, kënë e kështu, Egzon? Tallavave shumë, shumë më kërku, se nuk e kam, dëshira jam nuk është. Nuk është se ndëgjoj këtë tjera muzika edhe me këndu veç nëse gjithqysh e kërkon dasmori për ndryshe jo. Nuk jam e tallavas. A ke vrejt këta tallavas që janë bo tash si reperat? Përpara u shajshin reperat, tash kanë fillu Ej, këta. baba, ba, po më dalin në reels në TikTok, baba, bab gjyshi, kastra gjyshi, Tezja, djali tezës, djali po. allës. E kush është tamam për ty bash kingu i tallavas? Unë nuk e ngoj hiç. Ti s'këndo tallavat ja? A s'këndo tallava? S'e ngoj. Jo, me ngu jo asun, po ama... Edhe nuk di faktikisht me knu tallava, apo din, kështu që... Unë e knoj muzikë tonën shqipe, kena kongë me miliona. Po, e vërtetë. Kështu që... A s'kënon tallava kushtim? Jo. Nuk kënon tallava, e? Jo, dhe Betimit kur s'kam i knu, hiç. A i vesh me tallava qëtë por, ndryshe s'qeta e kënon. Nëse s'ja tërtheth... Nëse s'ja ban... Unë nuk po guxoj me thonë që s'knoj. Se e kom pa një intervist të Uta Selimit, Po? që në fillim ka pason nuk këndoj edhe mandej ka dalë në tallava, kështu që që as mundet me ndodhë. Unë nuk ka, po unë s'di me knu tallava. Se ki princip, do më thënë. Ndoshta ma mas Egzona. 60 vjetëve, apo din. Po, ja, një sekond. Nuk din apo nuk don? Me thonë drejt nuk du. Se me di di, edhe sa herë që hynë në studio, së që ishim të miti, kemi bo dy projekte, edhe projektin tjetër që e kam bo, më tha, pse thu ti që s'din? E përshëndes mitin, se gjithmonë ai o kon ai i vetmi që kështu rreth muzikës në qendrë tjera, veç më ka shty provo, provo, provo. Po, me thonë drejtën, nuk kam eksploru shumë me vetën. Okej, atëherë kemi ku, kemi ku. Atëherë ke hyrë në gojë të ujkut, këtu s'lëshojmë pa e na lëshu diçka. E çtu jo valla veç. Ma përmend pak Jetonin, Betimin. E shef që Altinin, Kevinin, Edin, futi një 4-5 emra ashtu i herë ma bani një kështu bashkë me kush se e mirë e, jo jo me ja, Doriana. A Doriana? E Egzona. Veç. Interesant është me bo diçka që s'don edhe s'mun. Sepse ata që muj me dojë mi bojnë kollaj. E që tash më ke qitë në siklet, që jo, tash më zë më qitë në siklet në fillim. E gjitha është që edhe unë po e nisi me ju. E du me e nisë, me e nisë shoku jem Kushtrimi, me e vazhdu me ty, me e vazhdu, unë e përmbylli, hajde. Veç nëse ja nisi ti se... Po hajde, unë ja nisi, po. Ama mos më lenin rrugë mrapa, na? Jo, për rrallën. Unë thash s'di. Ja, unë s'di. Ah, unë thash s'di. Gjikon, po unë s'di. Unë, a di qysh, a di qysh ke përgjigja jeme? Në rast që dasmort, mu më kërkojnë. Po që ne pe kërkojmë, na dasmor që kujnë kom tabura të këtu që me kujnë kom, që? Ama gjithësysh. Po gjithësysh, na e, e, ate, ate. Kanë parë në xhep ta, kush e di ç'a bëhet? Kush e di ç'a bëhet? Po unë pjesën teme e knova, kështu që s'ja kisha nis. Një herë tjetër. Një herë tjetër me interesant me kënu i Një herë tjetër me knaqësi. Një herë tjetër me knaqësi. Zdena s'ja? Me të kërku Hajde ne atona, hajde po që tash Tallava e ngoni shok more vllazni që ato krejt e thojnë, apo din? Po. Tash tallava është me ja knu gumat e kerrit e orën e... Një herë tjetër. Që ato unë s'e kum bo kurrë dhe s'kam i bo kurrë. Absolut jo. Se tallava nuk është... Ta, shumica e dasmorëve që vinë thojnë, jo, knoje tallava. Cëllën kongë piton, hajtë këshyrë një shoqe. Nuk është tallava, këshyrë një shoqe. Jo, s'është tallava, jo. O, jo, po, edhe nuk e kuptojnë, shumica nuk e kuptojnë çka është tallavaja. Tallavaja është domethonë me të knu ty ton natën për lidhca, të këpucave, për çka do, çka do që ki ti veç me t'i marrë qato pare, kështu që.